Atmosfera e mirë, gjonat kanë shku krejt mirë, kemi pas rezultat pozitiv tash dhe besoj se do kemi edhe rezultate pozitive tjerë. Luam me Makedonia Gjorgje Petrovin dhe pas asaj fitores bindse me Breganicën, duke që skuadra është e gatshme për të vazhdoj pas atyre tre barazimeve që realisht ne nuk kemi hapsir për të gabuar. Jemi të gatshëm për kontinuitet? Po, normal, ne për këtë muaj në prill do me thonë kemi 4 ndeshje ku nuk guxojmë të kemi rezultate negative. Makedonia Gjorgje Petrovi nuk është se qëndron mirë në tabel, por Shkëndija ka një fokus maksimal për mos nënçmuar asnjë ekip. Posaçërisht pas ndeshjes së fundit ku befasoi Makedonia me Gostivarin, si ishte këtë përballje me Makedonia Gjorgje Petrovi? Kemi një fitore kundër Makedonia Gjorgje Petrovit, ne nuk duhet të nënçmojmë Makedonia Gjorgje Petrov, vetëm që përmbajmë detyrave trenerit edhe të çunat të japin maksimum. Beson që fiton Shkëndija? Normal.